Deputeti Bundestagut Gjerman Knut Abraham tha se Kosova ka vepruar drejt me vendimin e marrë që pagesat kryen vetëm me valutën euro, brenda territorit të vendit. Ai edhe ka kritikuar presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për retorikën e tij nxitëse ndaj Kosovës. Nga Berlini po e përsjell me vëmendje vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës, që përcakton se euro të jetë valuta e vetme që mund të përdoret për pagesa me para të gatshme në të gjithë Kosovën. Ky është një vendim i drejtë nga institucionet e Kosovës dhe që mbështetet në kushtetutën e vendit, deklaroi deputeti gjerman, i cili gjithashtu ka disa rekomandime për këtë çështje. Pika kryesore është që vendimi BQK-s thjesht është në pajtim me kushtetutën e Kosovës pavarur. Kjo është pika e parë dhe më e rëndësishme për të patur parasysh. Kjo do të thotë që nuk është vetëm legale, por dhe ligjore për shtetin e Kosovës të përcaktojë cilat valuta përdoren në territorin e saj. Dhe kjo është ajo çfarë po ndodh tani. Por mendoj që ka shumë gjëra në lidhje me shqiptimin dhe rekomandimi im do ishte të mos përdoret fjalia ndalesa e dinarit, por zëvendësimi me valutën që përfshihet për shtetin tuaj, theksoi Knut Abraham. Deputeti Bundestagut Gjerman u shpreh se qytetarët në veri nuk janë të informuar mirë për këtë vendim, prandaj ka patur dhe reagime nga ata. Sipas tij, institucionet e Kosovës e kanë për detyrë që t'i adresojnë mirë këto çështje. Kapni përdorë qytetarët, kryesisht në veri, dhe u tregoni hapat që duhet të ndërmeren. Edhe më qartë u tregoni atyre se çfarë nuk nënkuptohet me këtë vendim. Për shembull, ka fashetheme që thonë se ata s'do të mund të merrnin para nga Serbia, dhe krejt kjo duhet të adresohet në një mënyrë shumë të kuptueshme. Jam i bindur që popullësia në veri do adaptohet me këtë. Pika e rëndësishme është periudha e tranzicionit. Kjo ka nevojë për komunikim më të mirë me njerëzit. Përsëri ky vendim nuk në kupton ndalimin e dinarit. Gjithmonë mund të këmbejmë dinar me euro, që është dhe valuta e Kosovës, pra nuk ndalohet të posedosh dinar, por në përdorim zyrtar do të jetë vetëm euro. Pas kësaj jam i sigur që s'do të ketë tensione në veri, potencoi deputeti Bundestagut. Knut Abraham gjithashtu i ka quajtur gënjeshtra pretendimet e presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili akuzon kryeministrin Kurti se ka për qëllim dëbimin e serbëve nga Kosova.